Ndonëse më 27 shkur të vitit 2023, takimi trepalësh mes Kryeministrit Kosovës Albin Kurti, presidentit Serb Aleksandr Vučić, indërmjecuar nga shefi bashkimit e Europian Josep Borrell, kishte përfunduar pa nënshkrime në marveshjen e arritur si pas Kryeministrit Kosovës, kjo s'do të thot që marveshja s'mund të nënshkruhet këtë muaj. Në një vjetorin e ngjarjes edhe ka deklaruar se përgjigja e ti do tjetë pozitive nëse ftohet për të firmosur. Nëse na thrasim për nënshkrim të marrëveshjes, pa dyshim që do të shkoj. Unë jam treguar konstruktiv dhe i përkushtuar. Edhe atëherë ku na kanë thirrur në Bruksel dhe raundi bisedimeve nuk mund të thuhet se ka qenë i suksesshëm. Kështu deklaroi Kurti edhe pse vetë në Këshillin e Përgjithshëm televizies Vendvendosje thoshte se marrëveshja e arritur në Bruksel është rezultati më i madh diplomatik i Kosovës. Unë këtë e bëj për Bashkimin Evropian, por e bëj edhe për shkak se duhet të kemi marrëdhënie normale me Serbinë. Sa për mua, këto marrëdhënie do normalizoheshin që në vitin e kaluar, por nëse nuk është bërë në shkurtin dhe marsin e vitit 2023, mund të bëhet në shkurtin dhe marsin e vitit 2024, përse jo, është shprehur Kurti para gazetarëve. Përsa i përket raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai ka thënë se vazhdojnë të jenë të mira, por kjo sipas tij nuk do të thotë se duhet pajtohen çdo herë dhe për çdo gjë. Kryeministri i Kosovës gjithashtu ka potencuar se qeveria e tij është detyruar të respektoj rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës, e cila ndaloi përdorimin e dinarit serb, ndërsa shtoi një periudhë tranzitore tremujore me arsyetimin e informimit të serbëve në veri. Ndërsa për sa i përket armatimit që po bën Serbia, Kurti ka thënë se s'po armatoset për të mbrojtur. Kreu i ekzekutivit vlerësoi gjithashtu se normalizimi i marrëdhënieve duhet të bëhet, por që ky normalizim nuk mund të arrihet një anshëm. Duhet të jetë edhe sipas standardeve dhe normave europiane, meqense Brukseli është vendi ku bëjmë marrëveshje dhe bashkëbizedojmë, por njëkohësisht edhe Brukseli përcakton kornizën, le të themi kornizën politike dhe vlerore të kontinentit që i përkasim, theksoi Kurti. Kosova dhe Serbia janë pjesë e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian për normalizim të raporteve prej vitit 2011. Gjithsesi palët kanë nënshkruar një mori marrëveshjesh, por jo të gjitha janë zbatuar.